ish se vini në video në radhas. Ndizo në një qik motra se duhet në shikoj njerëzit. Sa po mbarova me psonjat, kungujt i blem, blem edhe një ca gjira tjera që serda për ato, edhe vetëm për kungu dhe buk. Më shikoj njerëzit që jam duke fol. E kuptojnë besoj që unë po flas me veten time, me pasqyrimin tim, nese. Që të poja? Kaj, shifemi nese tani, se sot nuk i bëj, thjesht të ishën në shtëpi. Nese do t'i hapim. Bye bye. Till tomorrow. See you. So. Was tut denn Mama? Was? Aber Mama macht jetzt die Kürbisse. Ja, wo ihr mich so. Annika, mach du das, nicht para. Mama, du machst mir jetzt so lange Kürbis. Ich hätte dir so, oder? Mama, mach mir jetzt so lange die Kürbis. Ja. Ja. Bleib da, ja? Bleib hier. Ja, bleib hier. Komm. Foto? Ashtu. Nese, mora një tas për mbeturina, Mora një tas për farat që do i hedhim poshtë, edhe një tas për pjesën që do gryem. Këtu rin, Rian, ke qenë mami, mos më dil para kamerës. Okej. Okay. Kam dy kunguj dhe për çudi, këta për çudi. Herë para do bëjmë një shikoja. I pas kanë zbukuruar vetë. Nese, ne gojën doja bëjmë më të madhe, por hundën edhe këto skicat, preso se këshu si lule doja presë sytë. Tani, në këtë video do bëjmë Halloween pumpkins, këto kokat e Halloweenit, plus, në pjesën brënda, njërën do të bëj byrek, tjetërën sup. Të dyja videot, tutorialet për sup dhe për byrek, i kam parë në YouTube. Dhe ato do ndjekim. Si fillim do ta çaj un këtë në mënyrë që të heq pjesën brenda. Pastaj do ta presim pjesën. Dararararam, fillojmë. Marrim thajkën. E tani thjesht do uçi këtë. Ani thjesht do nuk do ta bëj me vizatim se s'kam se kam shumë probleme bëj dhe kështu vet, por ja. Do ta hap në mënyrë siç hapa këto dy të voglat që shikoni këtu mbrapa. Kështu. Stai un moment, nu e bără aici. Duros, primi secund? Păi taci. E prea o mami și sui de vei. Pjesën e lëkurës edhe të farës para e hoqa. Ani pasojmë pjesën mren. Marim një luk edhe e që mjetë të shumëtat. Edhe e që mjetë të shumëtat që janë këto si rjet edhe farat. Pastrova, po kjo pjesë e pastrimit, nuk e di, më bëj me triceps. Më bëri shumë keq. Tani. Okej, tani çfarë do bëjmë? Do bëjmë njërë me dekeli, me kapaku, të brëndshme, si pas video si pas, do t'i jeri në ujë të valuar, do t'i lëm të zje që të zbutën, pasaj do t'i bëjmë blender. Një shtarë janë. Pas ka qenë punë e vështirë, mbaj mund gjyshen që ma bënde. Mënde për të gjithë, dhe me thëmë, po që mbaj mund që ulej në një them rushi. Edhe pas tronë të kungulli. Bënde një byrek me kungullaj të mirë. Edhe emrin e kam të saj. Ato që nuk e din se si quhem gjatë, e kam emrin Lumturi. Edhe është emri nënës. Bërëm ku lemsh. Tani këto do ta kruaj mirë, pastaj do t'i zbraz. Fillojmë. Ah, mama e smyre.
Ka një luka kullori, është më e mprehtë edhe më e shkurtër. Besoj se me këtë. Po. Super, ja. E gjetë edhe një hack. Më nuk po e kruaj se është holluar goxha. Por, si, do merim me këto. Mërëva të vujnë, do vujnë, do hefë të brënë. Ujnë në zjarë e vurëm, dërko që presim që të vloj ujnë, shik... 2% baterika, mund po data që kam qik video në... Asaj, që thash... Liked videos... Watch the liked videos. And jeta. Video që do bazojmë vësh nga në kuzhinë me zonjën Valbona. Edhe emri i videos është byrek special me kungull. Jo. Jo, byrek me kungull me pet të gatshme. Ka menduar dhe për dembela si puna ime. Zonja Valbona. Tak më ndryshë do të bëjmë ne, se nuk është e kam prek shokungullin, nga që më duhe për t'i bërë pumpkin. Por, hapas hapi do ndjek tani recetën e zonja Valbonës, edhe do vazhdojmë hapas hapi dhe bashkë. Kështu, 70 gram gjalp, 2 kokra vez, një, nuk e di sa, 700 gram, 700 ml qumësh, nuk e gjeva mirë të dhjo dhe njerë, po qumësh më, qumësh më ole, qumësh lope nuk kam, ne përdojnë qumësh kështu bajamesh. Edhe sot është e diel. Ato ta bëjtë, s'kam që bëjtë. Nejse, tërkoj që presim, bëjmë qikë të. Presim qikë... Sytë. Para e prisha. Ok, të shikojmë da një gjëndjen e ujë, ta ka valuar mjeftushëm për të edhu. Tani do t'a lë të zjej deri sa të zbuten fare. Tani do marim kungullin tjetër me të parin mbaruan, po e lëm njerë më njanë, po e lëm njerë turën. Vazhdojmë me të dytit, i cili, si pas asisë kungullit të parë, na del për të bërë një pyrek të tërë, kështu që këtë do t'a bëjmë supë. La supa. Êshtë pak si ndryshe, kjo s'kje nga njësoj. A, pas ka vetëm 2 dhëmë këtu. Që da presim? Okej, e presim një pjesën këtu. Për da bëj një rreth një që mos e kaloj. Mos e këtë po e pres rrethu. Këto jagat që nga shumë vështirë për të të shqitur. Shumë vështirë.
Stai și futești mai greșor. Să ieși brunda. Cea bă natura. Care va te băi thumbnail? Ok, nu vede birec. Nu vede birec thumbnail. Wow! Miric. Wow, Vicia. Dann stell dich da drauf. Geh da oben. Es ist hier bei der Kudona, wo ist denn? Sag ich jetzt von der Tür, du oder du? Ok, kë gishti? Kë gishti? Gjeli kështu tani dora. Dhe i mesë. Nuk e lëviz dot. Nuk e lëviz dot gishtin. Nuk e lëviz dot gishtin. Nuk e lëviz... E bëra me shaka po shë vërtet. Nuk e lëviz dot gishtin. Ok. Ua, që të... Kjo mjafton për supën, tani. Këtë do ta lëm çik për më vonë, se tani i ku fare. Është e rrezikshme në fakt kjo, dhe vjen do më vije brenda. Prandaj ishte ishim mirë ato dhëmbzat. Okej, më duket se ka pak do ta lëm më njëherë. Edhe këtë ta lëm çik këtu. Këtë do t'i rrim poshtë. Edhe këtë më njëherë për më vonë. Ambuloj këtë. Ambulojmë çik. Ok, këtu. Bëjmë qik pastrimin, do shikoj se si... sa janë zbutur... sa është zbutur kungulli. Këto u zien. Po i le të kullojnë pak. Edhe... ndërkohë që këto kullojnë, do në zien ingredientët tani, që ti kemi gati. Këtë e duham për të shkri 70 gram qarë, edhe 2 vezi kemi, edhe ato është ajo 200 ml qumësht. Kike do tit kur të bjen në moj në narime. Mira ta ra ta ta. Qumështi, kur hapi? A një shapë. Qumësht, gjallë, vezë. Si fillim do ndajmë 70 gram nga 250 gram që këtu. 75, 70, diku këtu. Ok. Ka që nga duhet gjallë. Redim gjallë për këtu brënda. Kungulli ka kulluar, kisha pak merak, mos është pak, po folëm me mami ta mireke. Edhe erdim këto. Edhim kungulli këtu brënda. Ali marim një... Birona një lukë, qa pjetë, edhe fillojmë ta shkërmoqi. Vajmë një me lukë, mos është më kollaj. Lukura pak da. Ok, tani besa se është ok do të kullojmë edhe njerë se ka shumë lënga koma
mani pak vaj u liri. Përkasim pak tepsim. Këtë në që se kështë vaj u liri, zonja. Të duke se po. E lyem që kështë shumë mire mirë. Në shko? Përshin një lëku? Zonja Balbona tha që kunglin do ta lëm tëftojt, ndërko që gjalpi ka shkryrë, pasi tëftojt, mine mirë. Fakta jo kësha koma nëzjetë, kur sa është të urë, kështu që besoj se avash avash do vazhdoj vazhdimin, do redhë që qumë është 200 ml, shpesoj të mos nga dali keqë vetëm nga qumësi, se kylloj qumësi s'ka fetë, s'ka një ndyrë. Qumësi gati, kjo gati thjesht të stojt që kjo. Ka koma lërë. Një sekondri janë, e që po vija re tani po shikoj e videon, po vija re. Sonja Valbona e ka edhe një look krip, por nuk e ka edhe fara, që qera sa si një gjion. Nuk e ti në që se duhet të bëja ashtu. Duhet që këtë ambë. Nuk e di. Tu kemi petët. E disa petë janë të bëna. Ta marë qik mami. Mami! Opit! Ta një pash vidin të mamu në zonja Valbonës. A jo thot? A jo thot? Dhejt qao këtu njerë si filim. Për shëndetje, YouTube i thuaj. Amo, vlasë shë? Amo, shë vlasë fatë? Do jesh në YouTube në këto moment të tjetë të sënde. Ha, hajde shpirë. Tani, u e fika. Tani, ideja është që... Ajo thot... Krip, por nuk thot që qërë. Zemër, po e do të hëmbe? Idi një lukë shëqirë, mos i jetë krypë si do të edhe jo. Mos i jetë pare? Shumë pa krypë, edhe shë. Shumë pa krypë, që mos i jetë shumë jëmbë. Normalizojt. Që ose do me shëqirë, do t'jetë një lukë shëqirë? Ora vezën, se do të jetë kongulli tani. Shalla nuk kam pakën, duke se shumë pak. Po s'kaj se do... Gjesh me qumë, mos i jetë shumë qumësh? 200 ml qumësh do i jetën tani, kësaj? Po është qumë është hafa, nuk është qumë është lope ta mamë. Nuk isha. Kështu. I oda qumë shimë të një mami. Qalë. Bravo. Edhe vezët. Dy fokra vezët. Po. Tjerë të brënda Vasiliko. Tani? Bravo! Sa ti e? Idi vasë. Pas e këfare. Idi. Dolëm nga receta e zonja Valbonës. Tani, bëjmë qik recetën tonë. E, hota e mbusha më shumë se zhuhën më duket. Skajt, skajt. Mirë është? Idi se qeri mami tani. Provoj një, din një lukë e pasar. Mja. Kaj, s'po jedhme unë, njafton. Pak të nëzorë, mos e të nëzorë shumë, e shiko shumë e ujshme, e? E. Nga qumë. Nga qumë shi një dhe si ku shto ku lomë. Ha? Dhe vaj do t'jedhë. E, ja, dy lukë. Jo, e si ku me, e dhe akoma, se ajo e ha. Bravo. Me fa jo përmbajtja, se duhet me petë të hova. Ani, problemi fillon në këto momente që nuk kam petë. Ta mamë, por kam vetëm një sfoljat që dhe t'jo. Një është të vetëm? Një, kam dhe një tjetër, dy sfoljat kam. Dy peta kam. Një atë skaj, një vetëm për atë mbushin, se beso t'ja edhe së di, sepse do të hape në anë, se edhe shumë e ujshme. Po që është? Se po t'i kishe... Të të vëllë, vetëm! Një rambi tjetër, dhe ishe me mirë, dhe pa pinë të në unë, dësa ju, fryët është për tja... O po po... Nuk ka probleme, Ria, mos o shqetëso. Bleta tajkë. Ska faj kë, bleta tajkë, thë kë. Nuk
Kam dy nga këto, tani çfarë të bëj? Ta bëj te kjo madje apo të marrim kusi tjetër? Një kështu tepsi tjetër. Një tepsi po më të jetë me buzë. Marrim këto tani. Marrim vaj nga tepsia që kemi këtu xha, edhe. Ashtu do të nuk do ta heqësh atë një ashtu, po do ta kthesh me gjithë vetën dhe do ta hapësh apo apo ashtu se do ulet poshtë feta. Po më dha si çesh nga kjo ana gënde? Ashtu, ashtu. Edhe i që avash, avash, ato. Cakto e mirë ku ta vendosësh petën, anët, të gjitha anët, edhe avash, avash do ta heqësh. Okej. Tani u mërzita, unë thash dhe unë thash... Po të rinë më t'i hapu me pet. Po pse me janë të gatshme, do rinë të hapim edhe pet. Mos e shkyp shumë te ka jo, mos e shkyp. Idi ata një përmbajtje në brënda, bravo shumë buku. Bëjt një qika jo, se ke shumë të ujshme edhe nuk të bërë vratë dhe psi. Ja, më kulloj. E nuk do t'a edhe shposht. E po mi shumë mirë me atë, ha, bravo. Mos e idhë posht atë të lëvun e saj. Bravo. Bo, bo, sa pas ka. Ka shumë, se ishte për tepsi dhe për petë të tjera. Nuk e dje që shpetë kishe? Nuk e dje, dje rova të bleja unë ku bleva këto, dërgova dhe një brëmë në darkë. Tani, ta e thunë? E, avash avashë në përcepa, shu kemi mësua shpiti në nësë. Këto video do t'a tituloj, Byrek me kungull, me ndimën e zonja Valbonu dhe zonja Shpresës. Mamë mi Shpresës, jo zonë. E jetën tjetër, mamë, që buzët e të parës edhe edhe të tamuroj buzën e tjetërës. Në kuptova. Mua vetë buzësh. Nuk e të rhoqa. Mos e të ndosë, vetë të rrugë. Fute, fute, të brënë. Edhe nga brënë. Do kulloj që ato anët, që mos të ngjitet peta me tjetë pjetër. Jo në mes, anët e petëve. Me lukë, me lukë. Mami, nuk mundem tani. E kam gati. Edhe tjetë tjetër. A. Kaqë, s'kemi që bëjmë të një, e gjetëm një zgjidhje nga halli. Tani sa do t'ale në furun këto? Do marrë që këbaj, do t'a kulosh të gjithë në gjithë anët. Anët, anët, të edhe në që kanë mjaftë. E dyndëm në vaj këto, mami, e dyndëm në vaj. Mja, dhe gjë mami, jo, se shpet, nuk ka shumë, dhe gjë mami në tani. Do marrë shmajnë e fikës. Me majnë e fikës, do bësh 4 rojtë të vogla. Që tani? Një minut, petën e partë, është rua në shesh, nuk do të aprekësh, vetëm një që kësa të bësh sa vizla. Shumë, po 4 rojtë, që që doa të petët e... E kuptova, e kuptova. Ja shumë, e pak, sa të betë vizla. Kjo eliminon prishjen e petës kër e pretë kër piqet, pas pjekës, edhe... A, bravo. Edhe fryrje në petës. Bravo. Nuk i të fikë më të bogër të gjeqen e nga? Që gjeta tani, muami. E da me në mesi ato, nuk i bërë, sa i bërë, të më dha i bërë ato? E. Tep. A i me shumë të gjeqen e nga. Kaq. Qa t'ile tani? Në 200 për 25 minuta. Grate vora unë të. Shumë falim dhejt, mami shpresa. Të bef të mire. E shikon vetër mo? Unë nuk kam shuzat tani që të shikoj mire, a për shikoj që të jetë të bajnë. Më kapi mesi tani, diqa. Që thoni ju unë pata një ide,
Duke qënë se te psin e kisha me vaj. Edhe bazuar dhe te hera e kaluar që kam bërë supë këshu. Si që kam, kungullin bash me qep, s'kam hudra fatkesisht. Do jetë qik vaj edhe këto, një aprit. I hedhim pak vaj. I hedhim krip. Piper. I hedhim qik e kemi që e kemi këtu jashtë. Bazilikon. Se dija është ide e mira po jo, unë po e hedh gjithsesi. Se sot u bërëm të gjitha kasjumajz. Nuk etëm shumë si pas qik piper të kuq. Në munges të hudrave do përdorim hudrë të hudrë plur. E dyndi me plur. E da fut në furë. Kështu, këtu ndodhemi me grirësën tonë. Problemi është që I don't know where the kapaku is. E kërkova gjithandej, kështu që do përdorim këtë gjërë. Që të mos nash përthejnë. Në ta edhim në tani, aty mren. Edhe të shikojmë pasaj të avulloj me kohë kreme, se normali shumë e trash. Duam supë, nuk e duam papare. Që nga shumë, po shumë e trash. Nga kjo, jetëm një kam, po s'ta dori do jetë edhe qikuj. Të avulloj. Edhe na u bev të mirë supa, një qik do lënë në fund kjo. Pak fare po e lë, për t'ja edhe kështu si për si garnitur. Ka dalë gogja e trasht, kështu që do t'ashtoj me uj. Një sup kremoze kjo prej kungullin, besoj se shien do t'a ketë të mirë. Si më gona zgje mos t'a ketë. Po që edhe pak fare, kështu, që mos t'a hollojnë fare fare. Të marri një val edhe kaq. Gjëndi e byreku të shkjo. Byrek i thënë që se kjo do lesi ku di unë. Mendoj që ta nëzirë tani. Njefton. Edhe pak vaj i hoa edhe. Êshtë. Super duper wow. Tani shpesem të ketë edhe shia. Një kuta të tani. Perfekt. Ja? Ok, unë t'i zupe au? Reku, me kungu, le bëri mami! Hajs, në? Asës hajs, shpajs. Amër, asës hajs, kërja! Në bëjnë zupe hje, vajnë në lëntjen? Ja, zupe unë byrek. Byrek, byrek, e o sta mora. Apo kërjen, apo papo, vësës tash? Byrek. E po, ka gërë shpajare. Aha, përre. Qa këto me tjere? Ich liebe Kürbis, Papa. Ja, das stimmt, Schatz. Ja. Noch die auch? Nein. Dann probieren wir Suppe, die du ja bei Verdikt im Ton final. Ein bisschen Salz, Schatzi. In der Suppe viel Salz. Du dich schaffst, pack mal schon Krieb. Por schien, schon, mein schon detsch, mein schisch, mein du dich halt kap, oh, per detsch. Kreipers. This is mein Superbam. Da ist mein Superbam. Gib mir nur das letzte Stück da, in der Ecke. Genau. Papa, pals rein. Byreku është shumë i përvëlluar, se bajtë dhe dorë, nuk është shumë kompakt nga poshtë. Kjo është nga poshtë. Nuk është se është bërë, po prapë, mos ndoshta do të edhe qikë më shumë. Si jam e bindu, po është shumë i përvëlluar për ta aprovuar. Kështë i do presë të pëtojt pak. Pra një ideja është që nuk është shumë kompakte. Buri janë ndri me lukë. A të është shanë ose i gjitha kjave? Ha?
Sien? Burit i pëlqeu. A si ke shmek? Ja. Vëtli që ta gjetëso? Ne, nuk e. Të me thënë. Ideja është që bireku që kam unë në mëndje me këngu, që më ta kemë grënë e në fundit, është shumë herë më ndryshe nga shia që kam sot në gojën time. Shia që kam pasur në kujtime, s'ka fare krasime këto. Një bërët aq që mirë, aq jemër, si duke duhet e kësha jetë më shumë sheqer. Nuk e di. Rënqen, au. Njeva pak krip tani. Gjithës si all in one, ishe gabim me të petve, edhe ndosha edhe i qumshtit. Nuk e di, po all in one do t'jepje një pes. What do you think? Ajne fënë, fapit me vetet. Man. Supa 10 nga 10, byreku 5. Po dhe të kam tani dhe... Së tani më poshë, po... Vazhdoj me kungullin e dytë, ndërko këtu kemi live drejt për së drejti la Gjersa. Gjersa! Ne këshu e bëjmë, marim njëra tjetë telefone dhe pasaj... S'flasim. Në cika tjetë të hapur. Këtu jemoj! Nëjse. Tani, hapim këtë tani. Tjega... Kam cik tjetër. Në këtu momente. Tjega si me dhëm za kjo. Këtu jemoj! Po, Gjersa! Ku je moj? Po pse të duroj, unë të fola të përshëndeta këtu? Jam të do patate tash. Je në YouTube aq. Po bëj këto, kungulleshkën. Okej. Po të që pak pate do gosë. Ti së rritë ndimë, ha, që të që pëmë gjojë ndimë. Po ti më harrova ndimë, o zë më mëllë me vete. Nuk të harrova, më se mendova, po vajte që harrova të, pasa ku të vajte që shërën për të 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 furë. Kështu po i lëmë dëmë botë. Aha. E të ukseva dhe një mrapë që të shopo. Na, na, moj, do, marë, një, u. Mi prisje, po patate nuk prisje, në zë më të Që është ajo? O, e pas ke këshuti? Kale, të regoj e këto? Të këmë prea po, më? E më kur ta besha dërba? Kur ta be? O, pa kur ta beshë! Tu beft! Ta be, pa, të regoj. Ma një, të shiporta jo, shiporta i kungu, nuk është e që ke ti. Edhe kjo i fort është adishtë, më që... Duket me hold. I can have my Gucci on, Gucci on. Një, dy, tre. Quatër. Quatër. Që nga qarë kjo punë e uni? Ska gjës duket. Zbije në si vo, filluan mizat insektet. I shikon insektet? Ska probleme. Dhe kjo, duke pa e që me dhe të kërë. Kapak unë e kësaj, se jemi mirë pak kapak, ha? Me ka përflim? Me kamerën, me ndjekësit e mi në YouTube. Ta se përflisë me mu. Edhe, ej, Noli që parë gjatë duke folur, unë po bëja i hyrje. Edhe, po më shikon dhe këshu, pasaj pa nga ka... Po ti dhe mu, ju li dhe shle ka me muaj. Pa nga i kamerën, djali, moj dhe, pujt një plenë atje më plënda. Unë foja të i pite. A i foja të sojt pite? Faleminderit! Shumë faleminderit! Indezim në shina e merallë.
që pak dritën. Faleminderit. Wow! Bukur! Edhe kongu i ti bërëm. Ndezën e dritat. So... Gjera se t'ju falendroj që në ndoqë. Faleminderit shumë. Edhe ndërë të fundit. Kjo ishte video për sot. Shikemi në video të radhës. Bye bye! Puçi! Ju për qaputi!